pare. Ai the, e shpjegove qysh. Po është kush kush banditi 26? Po kryet rëm Ja, 29 më byth i ka banditi rëm. Kush 26? Banditi 29 vjeç është çuna. I ka Ai kaluar. janë gja, e jam të porosit i pjellë me 29 gjaka me byth, gjaka me banditi. pikturin. Po po shara Tu se ka shit, çfarë. e, tu shit ashar cepit pallatit, o çuna. Djali 29 Valla, vjeç, pa 18 vjet në Angli. Shia motrën o shoku. Ka molla shumë. Shia motrën. Leku uji. 40 dollar cepit pallatit. Shumë molla që nga. Me blej sanduish i paket duhan. Po, s'ka rëndësi Leku kaq. uji. Atë hap zanin e bëj ma bet si njeri, atë atë hiko shu. A do me fol si njeri tani, a ata myllu shu. Shi si basi el qapa më telefon. Jera o rikors, tash të dy. Gjësa të komendu kompanitë, kompanitë e ku Las Vegas arti, shi si barë, you know me pick up you tomorrow. Po pusho, e që Po është qa fare jo shumë. Po i ka Po bisha bandit ma jam vjeti ju për zonë, qa fol ky ka shumë. re. Ky me parë mrame ka O e ka- bandit. E ka mbyll karrierën o shumë. Burri Po, nga ka- buka tu bë seks në live arti shoku, vetëm kështa kam parë. Ky Ja tani Ky tani tani do vjen vetëm njëna. ky vetëm bëft në video porno një toft ka frikë arti se kur në Shqipëri s'ka ku me jetu marrë. Se kur ta shohin njerëzit aty. Me nënë e motër me qenë njeri, o bisha ka pa parë mram. Robi s'del marrë. Pagu i bizum të para. E ke qifë dojna po pujsh. Po s'ju hak ty në çuna, nuk ju hak. Ta fitojnë lekët e hotelit, O shpirt që në mirë u kishi. pafshin. O shpirt që kishi. Ë? Po rob të shtëpisë, po thuj banditit shko me ble duhan.